Një ditë pas shpërthimit të automjetit në pronësi të 35 vjeçarit Artan Prenga, policia dyshon se ngjarja ka ndodhur për hakmarrje. Burime pranë uniformave butë të Tiranës bëjnë me dije se i plagosuri njihet edhe me emrin Roberto Prenga, ndërkohë që është një person me precedent penal. Nga të dhënat paraprake të policisë, mësohet se 35 vjeçari është person i skeduar edhe në Itali, ndërkohë që në Tiranë kishte në zotrim një bar kafe, pranë vendit ku ndodhi edhe shpërthimi. Ende nuk ka detaje lidhur me të kaluarën e 35 vjeçarit, ndërkohë që policia ka marrë në pyetje familjarët e tij.